Ata shumë pak një plan pak më të gjerë, jam shumë dakord me gjithçka që tha Zoti Lima, po do ta nis nga një gjë, kujdes me fjalën terrorist, sepse nuk kemi të bëjmë me terrorist në rastin konkret, dhe nëse ne quajmë terrorist, ne devalvojmë atë që ka ndodhur. Në fakt, në rastin konkret, ne kemi të bëjmë me një agresion, që nuk është diçka e re që e kemi parë në Ballkan, është e njëjta model që nacionalizmi serb ka përdorur në Kroaci, është e njëjti model që ka përdorur në Bosnjë, është i njëti model që ka përdorur dhe më herët në Kosovë, ku të financuar zyrtarisht nga shteti, dhe të financuar në kuptimin të sponsorizuar nga shteti serb, për qoftë përmes shërbimeve sekrete, qoftë përmes ushtrisë serbe kështu me radh, grupime të caktuara me gjasme të popullsisë civile kanë nisur ato që ishte lufta në Kroaci, lufta në Bosnjë, dhe ajo që u tentua të bëjnë në Kosovë dje. Prandaj fjala terroriste devalvon pak çfar kanë gjarë realisht. Aty kemi të bëjmë me një përsëritje të skenarit të nacionalizmit serb, që faktet po dalin avash avash nga shteti i Kosovës, që kemi të bëjmë me sponsorizim direkt të Beogradit. Dhe kjo është quhet agresion. Dhe në këtë pikë duhet të bashkëndaj atë që e tha Zoti Limaj, që duhet të presim pa kohë, nuk mund të kërkojmë sot Shteteve të Bashkuara të Amerikës ta thotë që kemi të bëjmë me agresion, pa u bërë kjo nxjerrje fakteve të lidhjes direkte me Beogradin, se nëse do të ishte një grup terrorist që e ka bërë këtë akt, është një ngjarje shumë e vogël se sa ajo që realisht ne dyshojmë dhe nuk e dyshojmë kot, kemi fakte dhe kemi historiku në 30 viteve që ka ndodhur. Kjo përsa i përket veprimeve të atyshme. Çfarë mua më shqetëson? Ne pam një reagim të policisë së Kosovës që ishte dhe i menjëhershëm dhe shumë profesional. Pa njërën dhe pa tjetrën akumulative, nuk do të ishim në gjendjen që sot diplomacia ka një kartë më tepër, diplomacia shqiptare, më gjerazi se sa ajo thjesht e Kosovës, ka një kartë më tepër. Pse duhet i shohim të dyja momentet? E menjëhershme sepse ndaloi që të përhapej në veri të Kosovës në shumë pika. Dhe duke qartazi, nuk ka konspiracion këtu, duke qartazi që ka pas shërbime inteligjente, që kanë dhënë informacioni, që le themi po ndiqeshin, këtë mund të ta themi edhe pa ditur të gjitha detajet se si ka ndodhur, është e dukshme kjo gjë. Dhe kjo tregon hapin e parë. E dyta është profesionalizmi. Pala serbe në rastin konkret, që unë theksoj dhe njerë është pala serbe, nuk them terrorist, nuk them grup, pala serbe në rastin konkret nuk ka tentuar që të pushtoj veriun e Kosovës. Ka tentuar që të ndezi fitilin e një kryengritje me gjasme fillimisht civile, po zakonisht të kryengritje kur nisë me gjasme civile, realisht kthehen në civile. Pra, krijohet dikotomia, krijohet ndarja me shqiptarve dhe serbe dhe me efort dhe çohet dhe popullsia civile një pjesë. Pra, këtë ka tentuar pala serbe, si që them dhe njerë, si që ka bërde në Kroaci, si që ka bërde në Bosnjë, si që ka bërde me herët në Kosovë. Dhe këtu, reagimi profesional i policisë Kosovës është momenti që ne duhet ta shohim me shumë vëmendje, sepse nga njerët duke qënë edhe profesional mund të bësh gabime. Pra, nësa aty do t'ishte vrar një prift, do t'ishin vrar disa civil, apo do t'ishte dëmtuar manastiri, që kanë të bëjnë me çështje dinjitare të serbëve të veriut, kjo mundet sot të flisnim në kushte krejt të tjera, ku reagimi popullsisë civile do të ishte i atill që do të çoheshin ata. Dhe kjo do ishte fitore Beogradit. Praktikisht, pra, Beogradi ka tentuar që të përhapen në veri dhe të prodhoj incidente, dhe e dyta të provokoj. Pra, të bëj që policia e Kosovës të bëj nga këto gabime. Që të rinte qëlimin. Qëlimi është të ngrije popullsia civile. Dhe këtu duhet ta kuptojmë qartë në shqiptarët që kjo nuk është çështje thjesht profesionalizmi, po profesionalizëm plus fat. Nga njëherë edhe kur do të mos e bësh të gjë, kur do të jetërësisht profesional, do që ti shkosh vetëm drejt agresorit, nga njëherë të ndodh gjëma sepse vriten civil. Për plazet plumbin murin. Pikërisht. Prandaj nuk duhet ta shohim e para njerëz si triumfalizëm jo se jo. Ishte fat i madh plus profesionalizmi i policisë Kosovës, plus reagimi me njërshëm që tregon që shërbimet e inteligjensës në Kosovë dhe partnerët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është e dukshme që ka ti partnerët tanë. Plus e drejta nanën në palës kosovarë. Pa tjetë e drejta nuk diskutohet, po në ngëzitjen e fitilit e drejta del pasi është bërë gjëma. Nuk diskutohet që drejta është në palën e shqiptarë në rastin konkret. Po duhet të bëj analizën e si kemi ardhur, pra është ndihma e partnerve, shërbimet inteligjente, reagimi me njëhershëm, profesionalizmi policisë dhe fati,
që kemi arritur në pikën që sot është e dukshme për gjithë botën, ndoshta jo ve, ndoshta dhe këtu prandaj del Borelli del shumë del gafil në mosndarjen e përgjegjësive, sepse është shumë e dukshme që rastin konkret kishim të bëni me një agresion që unë jam i bindur që për pak ditë do të vërtetohet që ky është agresion i lidhur me Serbinë, që është më e rëndësishmja, dhe që pala shqiptare në rastin konkret nuk ka bërë asnjë një gjë negative. Momenti i tretë dhe shumë i rëndësishëm që unë dua të shoh, unë i shmangem shumë emrave të përveçëm, Albin Kurti, Edi Rama, e para njerëz besoj se ka në nivele të larta politike në asnjë vend radhëtare dhe adetar, ka çështje të ndryshme dhe problemeve. Dhe prandaj dua që ta sqaroj pak më gjerë këtë se ku duam ne të arrijmë. Pra ne si shqiptarë sot kemi një Kosovë shtet pavarur, po me problematika e panjohur në nivel ndërkombëtar, në kuptimin se ka trastia nuk është një temë apo diplomë që merret me certifikat. Padyshim, është çasje, është çasje, është çasje, po çasjet janë komplekse. Nëse e dëmtojnë interesin kombëtar, trastia kjo. Padyshim, po çasjet janë komplekse. Çasjet janë shumë komplekse dhe këtu duhet dalë te kompleksiteti i çasjes. Pra Kosova sot nuk njihet në nivelin e OKB-s, pra nuk ka ulsen e vet në OKB. Kosova sot Bashkimi Evropian, praktikisht gjithë Ballkani Perëndimor është jashtë Bashkimit Evropian për shumë arsye, po më kryesori është fakti që kemi ende të pa ndarë në të gjithë Bashkimin Evropian statusin e Kosovës Republikë e Pavarur, janë ende 5 shtete që nuk e njohin, dhe që këto janë problemet kryesore pse ne na duhet Serbia. Në kushtet të tjera nuk do na duhej fare, pra në kushtet të tjera e një Serbia se një Serbia nuk i bënd askujt diferencën. Dhe qëllimi ynë si shqiptar në gjykimin tim ka shprehet me dy fjalë: një, të rësia territoriale e Republikës së Kosovës, dhe e dyta, të qenit shtet unitar. Unë fjalën asociacion s'më prodhon asgjë në vetvete, as zajednis, quaj si duash. Mua më bën diferencën nëse asociacioni nënkupton cënim të qenit shtet unitar, pra krijimin e kuazi federatave të cilat kanë plot vendet të botës që nuk quhen federata, po në fakt janë, apo është një asociacion i cili nuk cënon të qenit shtet unitar. Dhe këtu është thelbi, pra mos ta thjeshtëzojmë asociacioni, jo asociacioni, konferenca, jo konferenca. Ne na duhet një dakordësi me Serbinë nëse është në favorin ton, nëse është në favorin ton s'na duhet fare, që favori ynë duhet të thjeshtëzohet. Po e banalizojmë këtë dhe. Duhet përqëndrohet te integriteti të rësia teritoriale e Kosovës